I mirë është bujarë me korupcionin. A i shërben qeverisë dhe jo Shqipërisë. Shqipëria dhe qeveria sot janë në konflikt. Qeveria po e grabit atë. Qeveria i merë në gjepat e qytetarve dhe parat i qonë në gjepat e klientëve të vetë në obor. Në vizionin popullor, antarët e qeverisë duhet të ishin të shëndosh, por jo, janë fitness, bona salute, sharm e vezulli. Babzilandi është toka e qeverisë. 110 milion euro me një dorë i mori Beketi, na thuaj që do merte ndotës rokun, por mori milionat e taksa paguzve, mori pensionet e shqiptarve. Ndoc Roku si patrioti vërtet ndenjë në Shqipëri dhe ai nuk e tradhtoi qeverinë në këto ditë të zeza dhe po i shërben sa mundet, si duhet e ku duhet. Shifrat janë transparente. Për punët publike dhe investimet kuptohet. Do ta shohim kush do t'i marrë tendrat, cilët janë oligarkët. Vetëm emrat nuk kanë të shkruar. Ata nuk dalin kur në pension, nuk kanë nevoj për 4.000 lekshin që ju shtu vitin e shkuar. Qeveria pakicës nuk ka halin e shumicës, por në pranverë edhe formalisht do jetë pakicë. Shumica shqiptarve nuk janë ekonomist dhe mbase nuk i kuptojnë shifrat, ashtu si edhe filozofet që prapa drurve nuk e shohin pyllin. Por të ke pa kuptueshmja, është magjia e këtij buxheti, tek rrëmuja që ndron marifeti i tij. Tek e imagjinueshmja, ajo që të gjithë imagjinojmë, fshihet lezeti. Ky është një buxhet gazet. Njeriu nga natyra bën përpjekje titanike për të qartësuar. Është në natyrën e tij kurioziteti. Uliksi, jo ulësiu, ne ka mësuar këtë. Në familje ne kemi të ardhurat që vijnë nga pensionet, asistenca sociale, nga të lypurit, nga pagat, bizneset, apo prurjet e tjera. Kemi natyrisht shpenzime, ato shtohen gjithnjë më tepër. Të ardhurat për vitin 2025 për buxhetin e shtetit parashikohen të jenë 7.5 miliard euro, ndërsa shpenzimet 8.2 miliard euro, ose 700 milion euro më shumë se të ardhurat. Ku gjenden zakonisht të para? Ashtu, sillen e familje, shpenzimet mbi të ardhurat përballohen me borxhe, të cilat i ngarkohen se cilit prej nesh, por edhe fëmijëve e nipërve tanë. Kur ne duam të shtojmë të ardhura dhe e kemi bërë shpesh, përpiqemi të punojmë më shumë, ose të gjejmë një punë të dytë, e kemi bërë shumë herë në jetë. Tani qeveritarët tonë nuk besojnë se bëjnë këtë. Pra nuk është Edi Rama apo Elisa Spiropali që do të përpiqen të punojnë më shumë, që do të bëjnë një turn të dytë, do të na taksojnë më shumë. Natyrisht, këtu disa për jush, kolegë të mazhorancës, po kërkoni punë të dytë. Uroj ta gjeni shpejt, jo prej fukarallekut, po prej defit, nga shijet e të mallit, sepse i duhen ushtar të rinj, energjik, maratonamak, me fjalën tokmak dhe mendimin guak. Tani qeveria jonë ka menduar që shpenzimet operative dhe ato të mirëmajtjes për qeverisin vendore të rrisë me 3.7% ose 25 milion euro. 50 milion euro i keni menduar për procesin e rindërtimit, bukur fort, shumë mirë, lëmshuria, dora në zemër, lotet e qashtër janë karakteristikat e kësaj qeverie. Lexova para ca ditësh një shkrim tek Ina Media, një media mbështetur nga miq perëndimor, që sipas investigimit të saj rezultonte se miliona euro të rindërtimit kishin shkuar në xhepat e personave të dënuar për përfshirjen e krimit organizuar, kur dihet e dënon ligji dhe morali këtë. Por ata janë miq tuaj. Para e bardhë në ditë të zezë, ndaj i darovisni,
në zgjedhje nuk shkuat kur pa ta, të paktën jeni mirënjohës. Bravo ju qoftë. Çfarë do të thoni tani? Që këto i bëri ai, Tigri, Qerrataj, Qafiri, Derbederi, numri 2 i qeverisë, Zeventi Edi Rame, Sarben Ametaj, kur ishte ministër i ndërtimi, por shkrimi fliste edhe për tenderat e kohës suaj, madje tek këtij aktualiteti, i cili ulëret ka shumë. Arsimi dhe shtendësia që i kishit premtuar se do financoheshin 5% të GDP-a, se cila e dyta falas, madje prej 12 vitesh, vazhdojnë të mbeten të nënfinancuara me 2.9% dhe 2.5%, largë, shumë largë prej premtimit të vitit 2013. Po ndalem të shëndetësia, kolegët e thanë, denoncimet e një gazetari kurajoz, Osman Stafes, kanë impresionuar publikun për të smurët e onkologjiku, të smurët me tumore dhe kancer që i kanë as të nevojshme ato barna jetësore. Ave, Osman, për kurajën njërzore e profesionale, sepse ke patur dhe presione. Edhe në 2025-ën, pacientet që fati kesh i bënd të trokasi në dyrët onkologjikut do të përballen në mungesa i lashësh. E kemi qartë. Tani të flasim pak për pensionistet. Ju do thoni, zhduhen pensionet. Mjafton të shihni i kryeministrin në televizion, që të shkrin me qyfyre. Thinjat e ti shtohen për halët e pensionistve. A nuk është boll kaq? Me tepër do të ishte llastim. Partizanët ndarin një lajthi në 8 pjesë. Pse këta nuk do të ndajnë një domate zemërkau, po në 8 pjesë? Po e filloj nga familja ime, që mos merrem me të tjerët. I mat ka punuar 27 vjetë, merë 165.000 lek të vjetra, nëna ime 80.000 lek në muaj të vjetra, të dy bashkë 225.000 lek të vjetra. Tani drita, ujë, ilaçe, ushqim e veshmbathje bëjnë vetë hesapin. Kjo është, ky buxhet është hipokrizi në fakt, është fyrje, është humbje kohe, por është një rit kuvendor. Që të preken në sedër pensionistët e mos të kërkojnë pension, sidomos ata që votojnë Partinë Socialiste, nuk është çudi që të dalë bela me dy shpata mbi shpinë kundër opozitës, duke ngrënë bukë gjizë të bën inspektimin me kamera në rrugët e Shqipërisë. Nuk është çudi që ta ulën balla të shqepet me bukë misri, me djathë qep, me torb të kulton nga Londra në New York. Në avion a i lutë ulltare të marrin nga pak për të zgjuar mallin për adhlen dhe për të votuar Partinë Socialiste, duke i siguruar se janë qep bio nga Librazhdi. Ulësiu mund të kafshoj një mod dibre, por ka frikë mos i delë si e Adamit, dhe një torb me gorica që i shtrëngon forë se arrëmben gongja, që e ka zanat të ngrenit dhe e ka të malë tahman. Delina, të vesh një përparë sa mvisash, me që punë nuk kase si për marshit oligark, i ndreqin vetë punët e tyre, pa pasur nevoj për ministreshën e si për marris. Ajo përgadit papare, ata që janë nga jugu e din, për kolegit ministra dhe u shpërndan në mbledhjen e qeverisë që të hanë, të shtojnë dhëmshurin. Anila u hedh pak qumësh dele e të pazirë. Dilua ha dy koqë u liri sade, o Gerta ha kulak shtëpije të thekur. Majko pihir, dëndet në patate kuksi dhe gjezdisi vetmuar në bregoret rreth aeroportit duke kënduar këngën Jalla, shofer, jalla, jalla. Klosi ja të rezit me margirin të prulluar në firë, vengu për typet bi një gavet alumini, ushtri e plot me grosh dhe merën... Po nuk i kam unë minutat se do thonë, pastaj do të dëgjon të emrin e saj. Ju lutem. Ju lutem. Tani, e kemi bërë për gjithë. Atëre, kush ja jep minutat, zoti Gjek Markaj, 2 minuta. Jo, kalojmë minuta atëre. Nga kush, nga zoti Noka? Po. Edhe 2 minuta, zoti Noka 8. Atëherë, Niko, të lutëm, mjep ka themi.
Atëherë, Niko të mbështjell nja dy kërnacka me gazetë, si kinë se fakir, që lyroset shpejt, por nuk i ha, se i trokaret stomaku nga delikatesa. Toni të mbaj thaci për kreshme, edhe pse kreshme dhe pashka janë larkë, por dobësimi për juris e vetë stimuluar t'i shtonë shpresat e vazhdimësisë. Bora të shtërngoj një vezë të zirë në dorë, mbi të cilët mendohet ta ha apo t'ja vërtit në surrat Ministrit të Financave që e la Ministrinë e saj me kuletën bosh. Me gjithë se do i punoj qindin të platforma që duam për deputet. Ky tipi policis të mbushet me byrek dhe me pas të lepi gishtat bipoturet e ti. Pastaj vetë Edirama të përzihet e haj trahana në një rap se jo që bënte nën Zyraja e cila bëri kurban dhine vetë me përtrimat partizan. Dhe në fund fare, Elisa me naze hirusheje, duke pirë ujë kroj nga zabelet kodrinore, ku ka korur veç fitore dhe e merë poplin përdore, e përzije me pak limon, që të mos i rëndet në tabjate, dhe të mos prish gojen me të rrërë në opozitë. Kështu pra, nga një anë i tallni, i përdorni, i shfrytëzoni pensionistët për foto, video, takime, puthje, përqafime, e këndej nuk e urristi pensionin, vetëm 1%. Dhe në fund, po e shkurtoj shumë, se pas kam bërë një fjalim të gjatë çuditërisht, po ju lexoj vetëm pak vargje të poetit socialist që është krenaria e Shqipërisë për baballaret, Dritora Agolli, pra për pensionistët. Shkojnë motët,